Mënkë rast para medjeve, kryetari Lulëzim Kabashi, tha se pas zgjedhjeve brenda partijake të AK-s në Prizren, ka konsoliduar rradhën të saj, duke dhënë sinjal të qartë se dega e AK-s në Prizren tashmë ka shumë seriozisht organizimin e saj, theksoi ai. Ne kemi bërë një ristrukturim të pjesës më të madhe të degëve, të cilat në degëve të cilat i ka aleanca për armin e Kosovës dega në Prizren, kurse faza e dytë do të vazhdoj pastaj prap me nëndegët dhe lokacionet ku aleanca nuk ka nëndegë fara, apo nëndegët e sajna kanë qenë shumë të vogla apo minore. Deri tash jemi jashtëzakonisht kënaqur me pjesëmarrjen e qytetarëve, me inkuadrimin e tyre në kuadrin e aleancës për armërinë e Kosovës. Kemi kriju bindjen dhe jemi bindur gjatë punës në teren që aleanca është një shpresë për qytetarët e Prizrenit. Kemi një numër të jashtëzakonshëm të tërive, të grave, por edhe të intelektualëve të cilët ju kanë kyç politikës në kuadrin e aleancës për armërinë e Kosovës për me dhënë një kontribut më të mirë për një qeverisje më të mirë. Kryetari Kabashi tha më tej se edhe në kuadër të koalicionit qeverisës me Prizrenin, përfaqësuesit e AK-s janë duke dhënë kontributin e tyre për zhvillime pozitive në komunë në radhë të parë, duke i shërbyer interesave të qytetarëve. Ai tha më tej se si nën kryetari komunës do të kundërshtoj të gjitha ato vendime që merren nga partnerët qeverisës të cilët dëmtojnë interesat të qytetarëve. Ndërsa krimi i zonave ekonomike është ndër prioritetet të cilat duhet të ju qasemi konkretisht ai, për të pasur një zhvillim ekonomik të dëshiruar. Ne jemi të kontribu që kjo qeverisje të jetë më e mirë. Në raport me partnerin kemi pas raporte konstruktive, një partneriteti, jo një servilizmi, them apo një argati të qeverisë lokale, po kemi qenë komplet partner dhe kemi punu bashkë si partner dhe jemi të punu si partner. Dhe gjithë kjo dëshmon edhe me rritjen e buxhetit, sidomos për drejtoritë të cilat udhëhiqen nga Aleanca për Armiqinë e Kosovës. Ne kemi parafërsisht një rritje rreth 200% më tepër në drejtorinë e bujqësisë dhe njësoj edhe në drejtorinë për zhvillim ekonomik dhe turizëm, ku buxheti për vitin 2015 për këto drejtori ka qenë dikun rreth 500 mijë euro, kurse për vitin 2016 është paraqitur jetë 1.450.000 euro. Kështu që ky është një tregues mjaft i madh i cili tregon se kur është arsyeshmëria dhe kërkesa dhe nevojat për qytetarët në sektor caktum, qeverisja lokale ka pas parasysh me insistimin normalisht edhe neve si partnerë në qeverisje, është mirë kuptu dhe është rritë buxheti për këto kategori. Thash do të luajmë rolin konstruktiv dhe në asnjë mënyrë nuk do të lejoj që të bi prej e interesave të individuale apo interesave të grupeve caktune, kur e di që nuk është e drejtë apo është vendimi i gabueshëm dhe do të vazhdoj një ta maja të qëndrim. E dim që ka raste të keshpërdorimeve, nuk e di konkrete, se me pas konkrete i denoncoj vetë. Kam reagu për banesat kolektive, koha edhe vendimet e matutjeshme, ligji ka tregu që kom pas drejt, dhe jo vetëm të banesat kolektive, po edhe në vendime tjera, une mendoj që ato duhet përmirësohen, ato gabime që janë bërë ato vendime, me apo pa qëllim, me dëshirë apo pa dëshirë, unë besoj që ato do të rregullojnë ato gabime dhe do të vendosen ashtu siç është e parapunë me ligj. Në këtë konferencë folën dhe kryetaria e forumit të gruas së AK-s Magubule Shkodra dhe zëdhënësja e re e degës Mirela Jahdahuti, duke thënë se në këtë subjekt politik janë duke u bërë zhvillime të shumta pozitive, sidomos në aleancën e gruas dhe aleancën e rinis, u shprehen ato. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, dega në Prizren, ka përmbyllur fazën e parë të aktivitetit të vet organizativ dhe reformues brenda strukturave të saj në degën e Prizrenit, ku kemi zhvillime shumë pozitive, sidomos në aleancën e gruas dhe aleancën e rinis. Gjatë periudhës së 3 mujorshit të fundit, në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës kemi pasur prurje të shumta dhe kualitative të intelektualëve, të rinjeve, të femrave, të cilët kanë shprehur besimin dhe gatishmërinë të kontribuojnë në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, dega në Prizren, ka dhënë dhe është duke dhënë shembullin e mirë të një demokracie të brendshme, ku në mënyrë të qetë dhe shumë demokratike është duke e bërë ndërrimi dhe bartin aktiviteteve në gjenatet e reja. Kryesia e degës Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kryesia e Aleancës së gruas dhe kryesia e Aleancës së të rinjeve do të formohen gjatë muajit shtator.
Alianca për Ardhmërinë e Kosovës është duke dhënë kontributin e vetë në kuadër të qeverisë lokale në mënyrë më të mirë të mundshme në raportet me kompetencat që i ka, për çka është dëshmitar dhe qytetari i Prizrenit i cili shfryzon këto shërbime. Në fund, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës edhe njëherë bën thirrje të gjithë intelektualeve, të rinjeve, grave dhe të gjithë qytetarëve të Prizrenit që kanë dëshirën, vullnetin dhe gatishmërinë që japin kontributin e tyre politik. Ky ishte takimi i parë me media i drejtuesve të rinj e të vjetër të këtij subjekti politik në Prizren.